Rreth 240 milion zgjedhës kanë të drejtë votojnë në garën elektorale të këtij viti në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por ekspertët vlerësojnë se vetëm një pjesë e vogël e shteteve do të ketë fuqi përcaktuese në rezultatin elektoral. Arizona, Georgia, Michigan, Nevada, Carolina e Veriut, Pennsylvania dhe Wisconsin mund zotrojnë çelësin e shtëpisë së bardhë. Në Arizona, demokratët fituan presidencën në vitin 2020. Ky shtet kufizohet me Meksikën dhe është pika qendrore e debatit për emigracionin. Kalimet kufitare kanë rënë në muajt e fundit. Trump ka kryer fjalë të sulmeve të tij politike nga Harris. Pikërisht çështjen e emigracionit për shkak të rolit që ai ka luajtur në presidencën e Joe Biden për krizën kufitare. Ndërkohë një tretë e popullsisë së Georgia është afrikano-amerikane, duke përbërë përqindje më të lartë krahasuar me shtetet e tjera. Kjo shpërndarje demografike ishte përcaktuese në fitoren e Biden në vitin 2020. Michigan ka zgjedhur kandidatin fitues presidencial në dy zgjedhjet e fundit, pavarësisht mbështetjes së Biden në vitin 2020. Në këtë shtet një rol të rëndësishëm luan dhe qasja e kandidatëve për luftën mes Izraelit dhe Gazës. Ndërkohë në Pennsylvania, presionet e kostos së jetesës si rezultati i inflacionit mund të luajnë një rol vendimtar në votime. BBC ka raportuar më parë se si njerëzit po luftonin për t'ia dalë mbanë në ajrin të Pennsylvanisë. Inflacioni i lartë mund të dëmtojë Harris në të gjithë SBA-n, pasi sondazhet sugjerojnë se po i jep votuesve një pamje të pafavorshme të ekonomisë.